İşte eder Ramazan, diye zomzomuz iman. Vlezë besimtar, falënderimi të kënë Allahu të madhruar, i cili na mundsoi që të arrijmë këtij muaji, muaj të Ramazanit, i cili është një muaj që Allahu i madhruar jep çdo njeriu shansin, mundësin që të fitoj kënaqësinë e Allahut, fitoj xhenetin e Allahut dhe shansin edhe mundësin që fytyra e tij të largohet nga zjarri i xhenemit. Profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam na tregon në një hadith ku thotë se në natën e parë të muajit Ramazanit Allahu i lartëmëruar i prangos shejtanët, i hap dyert e xhenetit dhe i mbyll dyert e xhehenemit. Që do të thotë se rahmeti i Zotit është afër me njerëzit. Por janë atë njerëzit të cilët duhet të bëjnë sakrifica në këtë muaj, sakrifica të ibadeteve, ku alhamdulillah tarawih është një nga sakrificat për hir të Allahut të lartëmëruar që njeriu i bën. Thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam gjithashtu në një hadith tjetër ku flet për mirësinë e Ramazanit dhe thot: kush e agjeron muajin e Ramazanit me iman, me besim, dhe duke shpresu në shpërblimin e Allahut të lartëmëruar, ati i falen gjitha gjunahat që e ka vepru. Kush e agjeron muajin e Ramazanit me iman për hir të Allahut të lartëmëruar dhe me shpresë se Allahu pra do ta shpërblejë atë, Allahu i ia fal të gjitha gjunahat. Gjithashtu thot, ai i cili qëndron gjatë natës për të falur namaz, qëndron në këmbë për të lutur Allahun e lartëmëruar, qoftë ajo tarawih, qoftë ajo namaz nate në mesin e natës. Po kaloja cia quhet namaz nate. Dhe ne shpresojmë me këtë adhurim, me këtë ibadet, tarawih, të fitojmë atë që thot profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam, se ai i cili pra gjatë Ramazanit fal namaz natë, fal tarawih, atij do t'i falen të gjitha gjunahet. Kush i fal për hir të Allahut të lartëmëruar dhe kush shpreson në shpërblimin e Allahut të lartëmëruar. Pra në veprën që ne po bëjmë, të jemi të sigurt dhe të jemi të bindur se Allahu i lartëmëruar do të na shpërblej. Pra ti je llogarit se Allahu do të shpërblej. Por megjithatë, unë në këtë natë të parë të Ramazanit deshe të ndalem në një pikë tjetër. Allahu i lartëmëruar i drejtohet Ademit alayhis salam dhe një nga ibadetet më të mëdha që i ka mësuar njeriu të parë Ademit alayhis salam është fjala e Allahut ku thotë: فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. الله لك مدرور يمسوي أدم عليه السلام دي سفيال جاي تكركون دي فالية يمسوي أدم عليه السلام سسيت كركون دي فالية الله لك مدرور يفرنوي فالية أدم عليه السلام أما تبرتيت الله أشفالس dhe më shërua si madhë. Kjo është ajeti i parë që ka zbritur për çështjen e teubës. Ne jemi në Ramazan. Teubja, pendimi, duhet të jetë një pjesë e pandashme e jona gjatë ti muaj. Kemi gabuar gjatë gjithë vitit. Ramazani është mundësia e artë që ne të falim dhe të meritojmë pra falin Allahut të mëdhruar. Neve të nashkyhe gjunahet. Gjithashtu, Allahu i lartëmëruar në ajetin e fundit i cili ka zbritur për teubën, është ajeti
Në surën pra idha ja. Idha ja nasrullahi wal fath, ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Dhe më dhërojët e Allahun në lartë më dhëruar. Fastaghfirhu, dhe kërkojët i falje. Innehu kana tawwaba. Allahu është që shumë fal, jo vetëm fal, po që shumë fal. Ajeti i fundit pra, që ka zbritur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nga çështja e pendimit, ajeti i fundit. Ajeti i parë i ka ardhur ka folur Allahu lartë mëdhuar për Ademin, ku Allahu do të na thotë se nga njeriu i parë dhe nga profeti i parë e deri tek profeti i fundit, un i kam fol njerëzve më të mirë për pendimin. E ne jemi shumë më nevojtar që të dim dhe të mësojmë për pendimin dhe të kërkojmë falje. Të pendohemi. Pendimi duhet të jetë një sistem jetese. Duhet të jetë sistem në veten tënde, gjithashtu edhe në familjen tënde. Prej sistemeve të më të mira dhe rregullave që mund të përdorë çdo kush në veten e tij dhe në familjen e tij është që kur e vepron një të keqe, ta shlyejë atë me një të mirë. Edhe tek fëmijët. Kjo është edukatë që duhet me dhën në gjithë fëmijëve. Bën një vepër të keqe, thuaj bëj një vepër të mirë, sepse e mira e shlyen të keqen. Falë dy rekat namaz thuj fëmis në file, kur bën diçka të keqe. Thuj, do të mësosh filan sure, kur bën një të keqe. Apo shtyje pra për vepër të mira dhe mësoja të që e gjithmonë sa herë që të gaboj të veproj diçka të mirë më pas. Po ne lusëm Allahu lartë më dhuar që të jemi prej atyre që kërkojmë falje, dhe gjithashtu e lusëm Allahu lartë më dhuar që të na pranoj faljen tonë se me të vërtet ne i kemi bërë padrejtësi vetëve tona. Allahu i shpërblet mirë. Vazhdojmë inshallah.